filmi më i frikshëm që është gjiru ndonjëherë. Ky film edhe ka myt njerëz. Ky është një film spanjoll dhe është gjiruar në vitin 2017 dhe quhet Veronica. Thonë se cili njeri e ka kshu këtë film, ai njeri tani u paraqit në mënyrë shumë tjetër. Ky film është aq i frikshëm sa që njerëz nuk kanë mujt me kshur deri në fund. Ata e kanë shikuar deri në gjysmën e filmit dhe ata e kanë dalë televizorin. Mirë po se cili njeri që e ka po këtë film, tani kur e kanë pyetur a mund të na shpjegosh se si duket ky filmi, askush nuk ka dashur me tregu. Ata nuk kanë mujt me folur se diçka në trupin e tyre nuk i lejojke. Ky film ndikon më së shumti tek ata persona që e kanë zemrën e dobët. Nëse një person me zemër të dobët e shikon këtë filmin, ai mund me pasu trauma ose edhe të vdesë. Nëse ti je një person kokfort dhe dëshiron patjetër që ta shikosh këtë filmin, ti mund ta shikosh këtë filmin mirë.